Россия. А Емель сиге жа? А Емель? Россия дредор. А Емель сие? Россия, а Емель? Сиога на дейт. Емель сие дредор. А Емель сиге жа? Какой поле земли там ветур, пои там виде директиве. Atër ne vizitum gjimnazin Pjetër Bogdani, Bedri Pejani, dhe jemi jashtëzakonisht kënaqur me mënyrën se si po administrohet testi i maturës shtetërore. Tregohet një përkushtim, një menaxhim i mirë i proceset, fillimisht nga drejtori dhe administrator. Dhe mund të themi se matura në gjithë Kosovën po administrohet me standardet më të mira deri më tani. Europian gjithmonë ka manipulus që tentojnë të përmes rrjeteve sociale, internetit dhe Facebookut të pengojnë të nëzënësit. Por këtojnë përpjekti të izolume që absolutisht nuk ndikojnë në vlerësimin tonë, por gjithëm që kjo është matura më mirë që kemi organizu si ministri dhe kjo është rezultat rrath par i shkollave, i drejtorive komunale, menaxhimit të mirë procesit. Dhe kjo është matura e fundit që po e bëjmë me këtë listë, sepse për një dy javë do të miratohet ligji i ri për maturën shtetërore dhe do të shkojmë drejt maturës digitale, drejt një procesi tjetër të administrimit